Все тело. Бофт мир. Веро. Мир? Мир, фалем мир. Че дуби? Я. Куиглине. Фанта. Кока-коля. Фурти. Поштайми не. А то мунт ен эдэ Ланд Хелмусе. Я, е пър крит фмиве ни. Я, мэре. Po e dini që ka të punë ka plas krimi kundër njerëzimit. E di, kam ne gjuhë. Keni ju, kam ne gjuhë. Merë shisht edhe hajde dhe mund të bëjmë analizat. Shiko, do të bëjmë analizat dhe ato do të qisin se çfarë janë, pastaj po çoh. E kam gjet mu me lajë. Çoh, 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 çoh. Po të ka kap mirë një. Po çoh për tash më tash. Hajde. Amar hes më tash të pas. Pa hes për këtë. Hes më futo aty. Hajde, rekuhet. Nisu. O Giant! Her! Që ke kje i qizja? Qumësht! Hikë se hongre!